ishte ishte një seancë posaçme me tepër rëndësi dhe besoj që për të gjithë ishte qartë edhe pozicioni i Shqipërisë i shprehur nga kryeministri Rama. Dhe po aq i qartë ishte edhe vlerësimi i presidentit Zelenski për mbështetjen e ofruar nga Shqipëria, qoftë në aspektin e prezencës Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit, në OKB, po ashtu edhe prezenca e Shqipërisë si antare e NATO-s. Kështu që në këtë aspekt kasht mbi tjerulla mund të pretendojë të vendosë gjithkush, por nuk besoj që është momenti që këtu në Shqipëri apo në vendet partnere politikanë caktuar të cilët e kanë mbyllur kapitullin e tyre të vinë me propozime që as nuk kanë vlerë dhe as nuk janë pjesë e një strategjie e koordinuar kjo mes të gjitha vendeve. Dhe të kujtoj që agresioni i pajustifikueshëm rus në Ukrainë e ka bërë botën më të bashkuar se po kundër Rusisë. Ka bashkuar Europën dhe natyrshëm që Shqipëria do të ndërmarrë të gjitha hapat, sikurse kryeministri Rama u shpreh fjalën e tij. Kështu që në këtë aspekt unë do kërkoja që të merremi me gjëra serioze, jo me tullumbacet populiste të ndonjë politikani që koha i ka përënduar me kohë. Zoti Balla, ju e cilësoni të lëmbacë në populista, përse shpak fa Zoti Berisha? U se kam gjuar që ka thënë Zoti Berisha fare. Dhe një sekund, dhe ta si arroj. Zoti Berisha nuk eksiston për nërë. Dhe nuk i përgjigjem asë një pyetje që ka brënda asaj fjallën Berisha. Presidenti Zelenski në fjallën e ti kërkoj që ju mos prisni turistët rusë. Do e merë një parasysh në kërkesën e Zotit Zelenski apo jo? Edhe në fjallën e kryeministrit Rama, besoj që nëse do të agjoni me kujdes, keni një përgjigje të saktë për gjitha hapa që të normari Shqipëria në koordinimin e vazhdushëm me gjitha aleatët tanë, sepse ne e konsiderojmë Rusin një agresor kundër një shtetit pavarur demokratik dhe ne jemi gjithë me Ukrainën. Dhe natyrshëm që të gjitha hapa që janë ndërmarë në funksion të mbështetjes dhe të rritjes së sankcioneve kundër Rusisë. Nëse edhe ky sankcion do të konsiderohet, natyrshëm që qeveria shqiptare do të jetë në valin e parë të vendeve që ndërmarrin hapa të cilat dëmtojnë drejtpërdrejti ekonominë ruse dhe natyrshëm që dëmtojnë agresorin. Por ajo që e kemi thënë dhe dua të jem shumë i qartë gjithmonë në komunikimin me ju. Ne as komentojmë, as i japim vlerë tullumbaceve që lëshon Sali Berisha, i cili natyrshëm ka një agjendë tërësisht të ndryshme nga e Shqipërisë. Ne jemi këtu për agjendën e Shqipërisë, jemi këtu për agjendën e rëndësishme të mbështetjes Ukrainës, në pamundësi për të bërë relevant apo për të marrë në konsiderat, Saliu edhe për shkak të mosës që ka, mbush tullumbacet dhe i lëshon. Faleminderit. Faleminderit.